Familjet që prej vitesh jetojnë pranë bregut të lumit të Tiranës dhe sa herë që bien reshet rrezikon jetën, prandaj kësaj jave do të zhvendosen nga ajo zonë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës ka vendosur që ky problem i përsëritur të marrë fund, duke përfunduar kështu edhe investimin që ky lum të mos shkaktojë më përmbytje. Brenda kësaj jave do të fillojmë zhvendosjen e familjeve. Bashkia e Tiranës ka trajtuar me bonus qeraje. Jemi të gatshëm gjithashtu për qendrën e emergjencës, jemi të gatshëm gjithashtu për banesa sociale, duke filluar nga janari për ata që kanë interes, jemi të gatshëm edhe për kreditë buta. Problemet e shkaktuara nga lumi lan në hyrje dhe në dalje të qytetit kanë marrë dhe vëmendjen e qeverisë, bashkisë dhe ministrisë së transporteve për të investuar që rrjedha e vetme e ujit të Tiranës të mos rrezikojë më qytetarët dhe bizneset. Sapo kemi aprovuar me qeverinë shqiptare, ministrinë e transportit, ne do të bëjmë segmentin nga materniteti i ri deri në Shkoz, ndërkohë që pjesa e dytë, ajo nga pallati me Shigjeta, që quhet pra te kryqëzimi me rrugën e Kavajës i Lanës deri në Kashar, do të bëhet nga Bashkia e Tiranës, fal një kredi të Bankës Evropiane të Investimeve. Qytetarët dhe bizneset nuk duhet të shqetësohen nga buxheti i ri i bashkisë, i cili është duke u diskutuar, pasi Velia i konfirmoi se nuk do të ketë ndryshim taksash dhe rëndim barre fiskale, ndërsa investimet publike do të shtohen. Do jetë buxhet pa asnjë rritje barre fiskale dhe një buxhet që do vazhdoi ritmin e investimeve që ka qenë trefishi, ju thash, i vitit më të mirë të paraardhësve. Do kemi një paket akoma më të fuqishme investimesh, pa i rritur fare taksat dhe tatimet e Bashkisë Tiranës. Kemi rritur bazë, qofse përpara pagonte vetëm një pjesë e vogël e atyre që ne i quajmë të ndershmit budallën që paguajnë, sot paguajnë të gjithë. Nga situata e krijuar 24 orët e fundit në Tiranë, bashkia ka evakuuar 70 persona në total, të cilët u akomoduan në qendrën e emergjencave dhe në palesën e shkollës Koljakova. Ndërkohë që problemi madhor me ujin e pishëm duket se është drejt zgjidhjes, pasi situata në ujmbledhsin e Bovillës është përmirësuar ndjeshëm dhe turbullira ka rënë, duke siguruar për orët në vijim ujë të pishëm për qytetarët.